Përshëndetje nxënës. Unë jam Leotrim Kika, mësim dhënës i lëndës e kimisë. Sot do të vazhdojmë një kapitull të ri në lëndën e kimisë, pra kimia organike. Sot do të flasim për polimeret dhe do të shohim se polimeret janë substanca organike të cilat kanë një rëndësi të veçantë në jetën e përditshme. Pra nxënës, në vitin 1950 është përftuar lënda e parë plastike me emrin celuloid. Pra nxënës polimeret janë makromolekula, pra të cilat janë formuar nga molekula të thjeshta, me masë të vogël molekulare të quajtura monomere, pra mono një dhe meros pjesë. Pra, gjatë bashkëveprimit të monomerve, krijohet një komponim makromolekular i quajtur polimer. Pra nxënës, fjala polimer rjen nga fjala greke poli, shumë dhe meros, pjesë që do të thotë shumë pjesësh. Pra, jeni duke vrejtur edhe një figurë në zënës se si krijohet pra një polimer, pra një sit monomere, pra ato të cilat pra bashkohen me zeti, pra kanë masë molekulare më të vogël, janë molekulat të thjeshta dhe masë molekulare të vogël, dhe ato pastaj i formojnë pra polimeret që janë makromolekula me masë më të madhe, pra krasi me monomerin. Dhe jeni të ke vrejtur edhe si në skemen e faraqitur se si monomerit bashkohen, njësit pra monomerit bashkohen dhe kryojnë një polimer me antë polimerizimit. Pra në zëns, rëndësia e polimerve është shumë e madhe, sepse për shembul kemi drurin dhe prodhimit e drurit e cilat kam përdorim të gjërë janë të ndërtuar nga celuloza. Pra celuloza është një polimer. Për shembull, gjejmë përdorime në ambisri, përdorin artikuj ndërmë të ndryshme të ndërtuar nga plastika, gjithashtu industrinë automobilistike dhe avionëve, dhe nuk mund të paramendohen pa përdorimin e gomës, pra, të cilat pra goma është i ndërtuar edhe prej polimerve. Pastaj, veç mbathje të ndryshme, ngjyra, llaçe të shumë produkte tjera gjejmë përdorim në jetën e përditshme dhe në industri. Pra, mund të thuhet se nuk ekziston asnjë veprimtari njerëzore e cila nuk përfshin përdorimin e polimerve. Pra, nxënës jemi duke parë një reaksion se si është formuar një polimer. Pra, kloreteni, një monomer. Pastaj është formuar polimeri, pra polikloreten. Pra, siç përshinin në të dy anët, jeni të kevrejtë të shkronje në, pra në, paraqet numrin e monomerve që ndodhen në një makromolekul, dhe më poshtë jeni të kevrejtë të polimeri cili është ndërtuar për numrit të ma, pra disa monomerve, ku kanë kriju pra polimerin. Nxënës polimeret i ndajmë në dy lloje, në polimer pra më varësisht prej nga kanë burimin, në qose për nga prejardhja, pra burimin nga vinë, i ndajmë në natyror dhe sintetik, kurse për nga përbërja kimike, i ndajmë në inorganik dhe organik. Te polimeret natyror, pra janë produkte natyrore që formohen nga në botën bimëndëmore, si që janë polisakaridet, pastaj në kuadrë polisakaridet e në celuloza dhe amidoni, pastaj e kim edhe në botën shtazore, si që janë proteinat, në kuadrë proteinat, si që është mëndafshi, lëkura dhe acidit nukleike, kurse polimeret sintetik janë polimer të cilat janë përftuar në laborator dhe në industri, numri tyre është shumë i madhë dhe gjejmë përdorim të gjërë në jetin e përditshme. Pra nxënës, polimeret pundaj kanë dy grupe të mëdha, në atë si pas përfitimit dhe si pas përbërjes kimike. Pra si pas përfitimit i kim natyror dhe sintetik, kurse si pas përbërjes kimike i kim inorganik dhe organik. Polimeret inorganik dhe organik, nxënës inorganik janë ato polimer, pra substancat cilat nuk përmbajnë karbon, kurse organik që përmbajnë pra karbon.
Tash jemi në zënës të polimerit sintetik. Me termin sintetik, kuptojmë se është prodhuar në fabrik, ose në laborator, pra. Shembuj të polimerve sintetik përfshin PVC, që keni parë shumë herë, pra, shkurtisën pra PVC, ose që të thotë klorid polivinili, pastaj kemi polistirenin, gomë sintetike, silikoni, polietileni, neopreni dhe najloni. Pra, polimerit sintetik përdorim për të bërë plastika, ngjitëse, ngjyra, pjesë mekanike dhe shumë objekte të zakonshme. Pra, në figurë jeni duke parë disa substanca, pra, polimer sintetik që përdorën në jetën e përditshme. Për shembull, keni gjeli i flokëve është një polimer i tretshëm në ujë, kur vihet në flok, uji avullon dhe gjeli ngrin. Pastaj kemi çamçakëzën, pra, lycra pastaj, lycra është për nga përbërja, pra është polimer dhe për, ka një përbërje elastike që përdoret për rrobat e sportit, veçanërisht ato të notit. Pastaj kemi najlonin, cili gjejmë përdorim edhe ky shumë në jetën e përditshme. Pra tash kaluam te polimerët natyrorë nxënës. Polimerët natyrorë ndryshe quhen biopolimer. Përfshin mëndafsh, gomë, celuloz, keratin, kolagjen, njësisht ose amidon, adënën e tjera. Pra polimerët natyrorë kryen funksione kyqe në organizma duke vepruar si proteina strukturore, proteina funksionale, acide nukleike, polisakaride strukturore dhe molekula të ruajtur së energjisë. Pra jeni duke parë në figurë nxënës të dashur amidonin ose ndryshe si njëtë njësështja. Pastaj e kemi proteinat, cilat pra gjenë përdorim të madhë, që jemi pra jeni duke vrejtur ushqime të ndryshme, pastaj edhe në organizmin e njeriu, në trupin e njeriu, e kemi pastaj celulozën, e cila pra 50% e masës trudurore pra është përbërë prej celulozës. Pra nxënës amidoni, si që edheni, pra është një polimer i prodhuar nga bimet, molekula amidonit formohet nga polimerizimi molekula të glukozës. Pra, ne e marrim amidonin nga ushqimi, si orizi, pra përshemë nga orizi, buka, patatet e tjera. Pra, nxënës gjithashtu celulozën, si shpesheni, përbën 50% të masës drurore, letra prodhohet nga brumi i drurit, do më thonë letra për libra dhe fletore prodhohet kryesisht nga celuloza. Pastaj polimerët me natyrë proteinike që gjenet e floku, thonjët, mëndafshi, brirët dhe kthetrat e kafshës quhen keratin. Pastaj kemi polimerët që gjenet lëkurë dhe koska, pra quhen kolagjen. Pra trupi njeriu dhe trupat e gjithë gjallesa përmbajnë përbërje polimere. Ato luajnë një rol të rëndësishëm në jetën e përditshme, pasi përdoren për ushqim, veshje, ndërtim e tjera. Pra, pastaj kalojmë te polimerizimi. Polimerizimi është proces i shëndrimit të një komponimi organik me masë molekulare të vogël në komponim me masë molekulare të lartë, ku gjatë reakcionit nuk ndodh largimi ndonjë grupi atomik. Pra, si produkt përfundimtar përfitohet vetëm polimeri. Pra, nxënësin e duke parë në figurë se si monomeret pra bashkohen dhe formojnë polimeret, pra që ky proces njëhet si polimerizim dhe siç po shihet gjatë reakcionit pra të polimerizimit nuk ndodh pra largimi ndonjë grupi atomik. Pra, nxënës të dashur, kaq për këtë njësi, kurse për detyrë shtëpie i keni këto dy detyra. Bazuar në njohuri të marra, shpjegoni termat monomer, polimer, polimerizim, dhe dy, si quhet polimeri që gjendet te librat. Ju faleminderit për vëmendjen nxënës, uroj ta keni kuptuar njësinë mësimore, deri në takimin e radhës, ju dëshiroj gjithë të mirat.